Do të flasim për një temë interesante që shpesh herë kur hapim mushafin Kuranin, shpesh herë na bien ndesh këto ajete kuranore, na përsëriten disa herë, përsëriten disa herë, sikur duan të na tregojnë diçka dhe të na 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 vënë me dije vazhdimisht diçka të bukur. Hm. E mendojmë shpesh këta. Dhe sigurisht që disa ndoshta edhe nuk e analizojnë fort sa duhet këtë ajet kuranor që përsëritet shpesh dhe ndoshta disa edhe tejkalojnë fletën edhe thonë e lexum një ajet edhe e kryjmë qët ajet, edhe po shkojmë te ajeti i radhës. Por sa ndalen të mendojnë rreth këtij ajeti. Ashtu siç u ndalen shokët e pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam. Dhe prej këtyre ajeteve është ajeti të cilin Allahu tebareke ve teala thot bismillahir rahmanir rahim tenzilun mir rahmanir rahim pra zbritje prej mëshiruesit mëshirbërësit pra ky Kur'an është zbritje prej mëshiruesit mëshirbërësit atij që bën mëshirë dhe mëshira e tij i ka tejkalu idhnimin e tij Mëshira e tij është shumë e madhe, rahmeti i tij është shumë i madh. Dhe falë rahmetit të tij e ka dërgue pejgamberin Muhammed alayhi salatu wasalam arsalnaka rahmatan lil alamin si mëshirë për mbarë njerëzimin. Pra tenzil mir rahmanir rahim, zbritje prej Rahmanit Rahimit. Ky Kur'an është zbritje prej prej Rahmanit Rahimit, pra, prej mëshiruesit mëshirbërësit. Ndaluni vetëm një moment dhe mendoni vetëm pak. Pse mëshiruesi dhe mëshirbërësi? A nuk i shihni malet? A nuk i shihni kodrat? A nuk i shihni lumenjtë, detrat, oqeanet, ujrat në përgjithësi? Gjitha këto begati, nga maja e malit zbarkon zbret uji dhe është kristal i pastërt me të cilin ne e pimë. A nuk e shihni, thot Allahu, ujin që ju e pini, pse nuk falenderoni? Pse s'bëheni prej falenderuesve? Pse nuk e falenderoni mëshiruesin, që mëshira e tij ka bo të mundshme që ne të pimë prej ujit të pastërt? Mëshira e tij ka bo të mundshme që të hamë prej agrumeve, drithrave, grurave të ndryshëm, prej nimeteve të ndryshme. Tenzilun Tenzilun min Rahmanir Rahim, pra zbritje prej prej Rahmanit Rahimit. Ky Kur'an, ky Kur'an që sa herë ne e hapim kemi shpërblim tek Perëndia, tek Allahu i Madhnishëm dhe sa herë ne e lexojmë për çdo germë pra nga 10 sevape. Dhe çdo germë që ne lexojmë, pra është shpërblim prej Zotit, është mëshirë prej Rahmanit. Dhe çdo sure e Kuranit që fillon, pra fillon me Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit.